Kur bje me flet dhe kur gjo, kur zgjohesh mëngjes. Nëse mëngjes o kon moti ajo kur zgjohesh, tash kur zgjohet n'drek. Çka lidhje po e zojna mëngjes te ata? Kur bje me flet dhe kur zgjohesh n'drek. A e ban këtë pyetje, o Zot, pse me m'pru në këtë dunja? Pse gjithë këto siklete unë i kam? Pse unë jam i ngarkum që ka qoftë? O Zot, pse du të me jetu une? Apo, në vend se mu anku, oj nane, oj babë, thu, o Zot, pse m'prune këtu? Cili ke qëllimi? Veç me dalë gjithë ditën qajtora? Veç mu shëtita? Veç me dalë dhe në pazar 40 vjet, shko e përpjetë ata në këtara? A është prej qëllimeve të Zotit kjo? Hasha. I madh është Allahu xhelle ve ala me e kriju insanin si hajvanin. Jo, s'e ka bo. Ki Kur'an nuk i ka zbrit lopës. Nuk i ka zbrit lopës. S'di me lexu ajo. Mirëpo, kjo nuk ka problem. Problema kur insani nuk mirret me Kur'an. Kur insani e le fjalën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam.